I mbylluri është, domethënë se ku është. Korrupsioni vje nga perëndimi tek ne. Vazhdon korrupsioni në studio televizive, pra studiot jona janë shkatërrimtare, sepse Jo, edhe unë për herë të parë po e dëgjoj këtë. Po ishte shumë interesante më vëlla. Studiot tona janë shkatërrimtare, janë për shkatërru njerëzit. Më kuptove, sepse në studio, po, i kam parë me shumë vëmendje, aq sa kam parë, po se pata kohën me pa e çik, ishte kjo, që në studio unë jam me Ramën, ti je me Salën ose me Salën. Çunën e Salës. Ndërkohë, e Edhe han ne tash çadër të dyja bravo, palët. Ne bëjmë bisedë, unë dënoj atë Salën që ja fut kot. Ti mra atë Ramën, tjetër. Ne ja edhe fut kot. e vërteta që i duhet njerëzve, kjo s'del fare. Do më thënë, imagjino se ç'a na ka bo perëndimi. Imagjino se çfarë të merri është këtë trutë e shqiptarëve. Ndërkohë kinezi shkret vërtet, or jam unë fituesi, më nuk është ai tjetri. As zonin nuk ja kanë ulë në zonin atje, ja kanë hiq fishin e zonin, nuk flet kinezi fare. Le të me vetëm Po, e tonë. diti se në kohën e salës, për shembull, u bëte tenderi, për shembull, do të bëte të ministri i jashtme, dhe i thoshin rojes, Tani dhe Amari don që thoshin ama mos i ler ty, edhe kinezit më duket nuk e lën më të hyrë në Shqipëri, që është marrë vesh Eksaktësisht. punë. Po më e bukur do jetë që në rrezik kur dalin ato Mulatët. mas një 20 vjetësh do dali që në fakt to tushit janë kinez. A, ti po e bën, po prit një sekond, po e bën si e Barsaleda ti, që erdhën ca amerikanë dhe doshin me gjet pilot për NASA-n, për kozmonaut. Edhe vjen te Gjermani, se thot 20 milion që na marrin këta tanët, shkojnë gjermanët të zot. E i thot Gjermani, 5 i thot. Jo, më fal, 20 i thot Gjermani. 10, se 20 merrte amerikani, 10 i thot Gjermani. A, mirë, do ta shohim këtë punë. Shkojmë një herë te Turku, i tha dhe ata në vendin NATO-s kanë qenë. I thot Turku, 3 i thot Turku. Okej, i thot. Do të kthejmë përgjigje. A, mendohen, mendohen. Ora, shkojmë edhe një herë në Shqipëri, thot, edhe ata kanë pas informacion, kanë pas aeronautik, pilot të mirë. Shkojmë, vinë në Tiranë. Ore, ku është filani, ku është më Hasani? Thot, Hasani ktheu, është një ushqimor, ta ushqimor ktheu majtas, është Thrit aty te klubi poshtë. djathtë, thrit aty poshtë Hasan, to dali se është të lujt, të lujt domino. Se kemi të bukur, thrit aty poshtë Hasan, se del. Del Hasani, o, do jetë aty, është të lujt dominante. Po ne, no, Hasan, Hasan, del Hasan, si o puna? Hajde pimi kafe, shiko, kështu e kemi punën, thot. Ata tanët marrin 20, i tha. Gjermani na kërkoi 10, i tha. Turku na kërkoi 3, i tha. Po ti, i tha, me sa vjen, i tha? 5, i tha. Si or 5, i tha, tha, po Turku na vjen me 3. Ore, Turku do shkoj, tha. 3 Turku, 1 ti, 1, unë nda. Unë Po, po, be. 5, dhe marroj. Tani, Çfarë ka punë? kur kap, domethënë, ku është korrupsioni? Korrupsioni thash fillo që nga nëjt, që s'ka të bëjë me ne fare, ne, e ky është korrupsioni detyruar, ky është si puna e ligjit që do të diskutojmë, edhe ky është me detyrim. Jo, të ligji jemi akoma me detyrim. Prit, se është gallat kjo. Amon mos e çana kanë pru atë, gjithë mirë ata i kanë pru. 150 milion i ke, 190 që i bi, preti mikut. Aty në nëjt, se e dun të garantume nga NATO. Vazhdo se si na e kanë ndërtu, se si na e kanë ndërtu studiot, sepse studiot na ku e dishin, domethënë para 90-ës nuk mund të rrejsh as për i kile më shumë misër, se prap shkosh e hapshe kanal. Kështu që, ne e hongëm rrenë rahat nga 90 91, që na vishin ato, se ku ishim mësuar me rrejt burrin këtë farë veje, kurse tani ai niset nga shtëpia me rrejt. Do iki të rrejnë, thot sonte. Po edhe ti që do me mbrojt Belindën, edhe ti do rresh, Patjetër. edhe, domethënë, vetëm e vërteta s'del nëpër studio. Jo, asnjë. Vetëm e vërteta nuk del jo në studio, por nuk del në media. Më të merr se kaq nuk ka ku shko për njeriun normal. Vazhdo tjetra, që nga spaku, ne na dalin mesazhet. Domethënë, këtu nuk e di çfarë më thonë. Domethënë, sa shkojnë mesazhet ke spaku, unë nuk e di sa shpejt i çoj ai nëpër studiot, se për çfarë duhen mesazhet. Po, ata Dhe se që si ata mund dalin mesazhet nga hetuesia, e nga prokuroria, e dalin aq shpejt. Do më thënë që mesazhin në fund të fundit nuk të tregojnë asnjë lloj gjoje. Asnjë lloj gjoje, sepse dhe mesazhet janë të cungura. Për shembull, siç doli e vërt, siç është e vërteta, është kjo që është um, për tenderin e parë është mo një urdhër jo nga këtu mor vëlla. Ka ardhur urdhri nga përtej. Hiqet pari, nuk Se ata kanë edhe një problem që s'po ndajnë rrogat kohët e fundit, se është blloku buxheti në Amerikë. Kështu që më kupton më Ailton edhe.